Përshëndetje të gjithëve. Në emrin tuaj dhe në emrin e gjithë devollinjve që do të dëshironin të ishin këtu, dua t'ju urdhëroj misarin kryeministit të Shqipërisë zotit Edi Rama. Në këto 8 vite devolli është shprehur nga shumë investime të kryera nga qeveria shqiptare dhe ndërtohen ne mund të përmendim tre ujësiesat rajonale të Mirasit, të Oqishtit, mund të përmendim rekonstruksionin e shkollës nënvjeçare Dritor Agolli në Bilisht, asfaltimin, rekonstruksionin e asfaltimin e rrugës Miras Arz, rrugës Nikolic Dardh dhe shumë investime tjera. Investimi më i madh për qytetin e Bilishtit është kjo pedonale ku ne jemi mbledhur sot, e cila është financuar pjesë e parë e saj dhe presim financimin e fazës së dytë. Dhe njëherë është kryer rekonstruksioni i shumë qendrave shëndetësore të Bashkisë Devoll, ndërto përmendim qendrën shëndetësore Miras, qendrën shëndetësore Progre dhe qendrën shëndetësore Vranisht. Janë investime të cilat kanë ndryshuar dhe kanë rinlinur dhe jetën e Bashkisë Devoll. Përshëndetje të gjithëve. Falenderoj Partinë Socialiste dhe kryeministrin Edi Rama që më vlerësuan duke më bërë pjesë të ekipit fitues në qarkun tonë. Jam krenar dhe thellësisht minjos që jam pjesë e kësaj force politike që në gjak ka vetëm progresin. Qeveria e Partisë Socialiste dhe Edi Rama kanë qenë në lartësinë e dur në përmbushjen e dy sfidave të mëdha, tërmetit dhe pandemisë. Pavarësisht këtyre vështirësive, ajo ka vijuar punën për transformimin e gjithë Shqipërisë. Shumë punë të tjera na presin përpara për të bërë realitet projekte të vizionit Partisë Socialiste për të ardhmen e Shqipërisë. Në 25 prill, unë jam i sigurt që do rinovojmë kontratën me qytetarët për 4 vite të ardhme, pasi ne bëjmë atë që themi dhe premtimet i bëjmë realitet. Nëse dëshironi që Shqipëria të jetë e ardhme jonë, do të votojmë një kryeministër që nuk flet gjumë. Nëse dëshironi që Shqipëria të jetë e ardhme jonë, do të votojmë një kryeministër të fortë si Edi Rama. Nëse dëshironi që edhe devolli të ketë jetë e ardhme më të mirë, do të votojmë Partinë Socialiste. Unë jam i bindur dhe besim plot që edhe devolli do t'i bashkohet fitore së Partisë Socialiste në gjithë Shqipërinë, duke thyer njëherë mirë mitin se devolli është i djathtë. Unë jam këtu bashkë me ju, të vend në dispozicion gjithë energjitë mia, gjithë eksperiencë time, për të arritur një fitore spektakolare edhe këtu në devoll. Juftoj të bashkohem dhe të punojmë për fitoren e progresin mbi regresin, për fitoren e të ardhmes mbi kthimin mbrapa. Ju faleminderit. E di që do donim të ishim më shumë sot në këtë takim, e di që ka shumë antarë, simpatizantë, votuesi tanë në fshat dhe në qytet, në gjithë devollin, por këtu fillon dhe diferenca që ne kemi me kundërshtarët tanë politikë, me Partinë Demokratike, sa të partinë tjetër nuk ja vlen fare ta përmend. Nuk është më një alternativë, nuk ka më një ofertë politike. Por ne respektojmë pra normat, respektojmë mbi të gjitha jetën. Ndaj këto takime janë me distancë, janë takime që respektojnë mbi të gjitha shëndetin publik. Ju kërkoj ndjesë gjithë qytetarëve të tjerë që do donin të ishin këtu dhe që po e përcjellin këtë takim përmes medias. Ne do të takojmë të gjithë, pavarësisht kufizimeve të pandemisë. Do shkojmë, siç kemi filluar, me intensitet punën në çdo fshat edhe në të gjitha lagjet e qytetit për të takuar këdo që do të na dëgjojnë nga afër, do të diskutojnë nga afër, do të shprehin nga afër shqetësimin, pse jo ndonjë edhe mërzitjen. Ne e dimë që nuk kemi bërë dot gjithçka në këto vite. Jemi të vetëdijshëm, edhe jeni dhe ju të vetëdijshëm se si e filluam. Siç e ka filluar gjithmonë Partia Socialiste. Partia Socialiste ka qeverisur pasi Partia Demokratike ka dorëzuar pushtetin edhe punët e shtetit më keq se sa i ka gjetur. Pa shkuar thellë në historinë e pas viteve 90, vitin 97, por duhet përmendur që ka qenë një nga dështimet spektakolare të një qeverie që e zhyti gjithë
popullin në një skem piramidale që preku xhepat e çdo shqiptari pothuajse. Edhe më pas është përsëritur historia në 2013-ën kur arka e shtetit ishte u dorëzua bosh. Në vitin 2005, qeveria Fatos Nanos, qeveria socialiste ka dorëzuar, nëse ju kujtohet, qeverisjen, pushtetin me dosje, është në atë kohë. Pra, ju është dhënë orientim gjithë ministrave, punët e kryera deri në atë kohë, për duke filluar nga ringritja institucioneve dhe deri te fillimi investimeve publike dhe shërbimeve publike, të dorëzoheshin mbi tavolin për ata që do të vinin më pas. Ky është dallimi që ne kemi me të tjerët. Ata shajnë gjithçka. E ndërtojnë suksesin politik mbi bazën e përbaltjes, ndërsa ne shohim përpara. Ktu në Devoll kemi patur vështirësi në të kaluarën, për shkak se bashkia është konsideruar si një kështjellë opozitare. Për ne bashkitë nuk janë kështjella opozitare, por janë të qytetarëve. Për këtë arsye, mandatin e parë të Edi Ramës, Partisë Socialiste, është punuar për një program shumë të madh të rilindjes urbane pa dallim. Kjo pedonale ku jemi sot, që për hir të vërtetës i ndryshoi faqen qendrës së qytetit, është pjesë e atij programi e rilindjes urbane. Në një kohë kur nuk ka qenë e lehtë të bashkëpunoje me kryebashkiak, të cilët merrnin porosi politike. E megjithatë ja dolëm të realizojmë këtë projekt i cili do të vazhdojë, siç e tha kryetari i bashkisë, me pjesën e dytë, me zgjatimin e pedonales në të gjithë qytetin. Për ne, investimet në infrastrukturën publike nuk janë thjesht investime infrastrukturore për të bërë më komod lëvizjen e mjeteve apo të njerëzve. Ato mbi të gjitha kanë dhe një sens ekonomik. Siç e shohim dhe këtu në pedonale, investimet publike gjithmonë zgjojnë interesat private. Kështu po bëjmë edhe në periferitë. Kështu po bëjmë edhe në zonën rurale. Këtu në Devoll, në këtë mandat, ne do të kalojmë në një stad tjetër të zhvillimit. Fal investimeve në Devollin e Sipërm për shembull, do të lind shpejt, mbas pak muajsh, jam i bindur, një sektor që nuk ekziston deri tani, turizmi. Turizmi nuk është në fjalorin e Devollit. Nuk është se ka vizitor apo struktura të qenësishme hoteliere dhe turistike që të mirëpresin e të mikpresin shqiptar, po pse jo edhe tuaj. Ndërkohë, projekti më i madh turistik i planifikuar nga qeveria shqiptare është projekti i Nikolicës. Nikolica është në bashkinë e Devollit, do t'i shërbejë gjithë rajonit sepse do ndërtojë rezortin e parë turistik dimror më të madhin në Shqipëri edhe pas pak kohësh nga më të mëdhenjtë në Ballkan. Sepse projekti është gati, qeveria ka 2-3 vite që e ka futur në planet e veta të zhvillimit të turizmit dhe besoj vetë kryeministri do ta thotë se çfarë zhvillime konkrete kemi për këtë projekt. Jemi duke bërë rrugën e Mirasit, Mirës Arz, një rrugë shumë pritur, e cila do të lidh edhe fshatrat e tjera me potencial turistik si qyteza Sinica, Arza që është pjesë e 100 fshatrave, Nikolica, Dardha pastaj që pavarësisht se i takon Bashkisë së Korçës, por shënsi kanë kufit administrativ, është një kuror e Devollit të Sipërm e jashtëzakonshme me potencial të jashtëzakonshëm ku do të lind turizmi. Do të lindin dhjetra dhe dhjetra bujtina, hotele, shërbime turistike, të cilat do ta rezatojnë energjinë padyshim jo vetëm në Bilisht, por në gjithë qarkun. Të rinj të reja do të punësohen në këto sektor dhe kjo nuk është një prall. Ky nuk është një premtim elektoral si ata të asaj partisë tjetër. Ne e kemi jetuar, e kemi bërë realitet këtë vizion. 15 minuta larg nga këtu është Korça, ku para disa vitesh kur flistim duke sikur bënim poezi, në fakt sot është realitet. Në çdo rrugicë të Korçës sot ka nga 3-4 bujtina, qindra dhe mijëra shtretër janë shtuar jo vetëm në Korçë, por edhe në rrethina. Do ta sillim turn Devoll padyshim. Me Edin, kryetarin e bashkisë, me ekipin e bashkisë, por dhe me Ilirin. Ilir Topi është një investim i ri, le të themi, i Partisë Socialiste këtu në Devoll. Donse ka filluar herët punën edhe në parti, por më pas ka shkuar në Tiranë ku si një djalë punëtor ka kryer disa kualifikime, ka marr 2 diploma universitare, ka marr titullin doktor i shkencave. Është ngjitur në karrierë me kratë e veta, me djersën e vetë, me dijet e veta, ashtu si që është kokullur, pa shumë fjalë, po me shumë punë,
është një nga administratorët e suksesshëm në Tiranë dhe sot vjen këtu të kthejë gjithë potencialin e vet, edhe të intelektual, edhe eksperiencën e vet në punën politike për Devollin. Devolli sot ka nevojë më shumë se kur të ketë jo vetëm përfaqësuesit e vet të denjë, bitë edhe bijat e veta të denja, po mbi të gjitha ka nevojë për qetësi. Ka nevojë për harmoni ndërmjet bashkisë edhe qeverisë qendrore. Ka nevojë për punë, nuk ka nevojë për skalione politike. Ka nevojë për lishmëri, nuk ka nevojë të jetë peng i palishmërisë. Oferta e Partisë Demokratike është një ofertë e palishmërisë. Është një ofezë. Është një ofezë për Devollin. Për Devollin që ka një emër të madh, për Devollin e njerëzve punëtor, të personaliteteve që i ka dhënë historisë. E kemi edhe këtë mision qytetar që të mos lejojmë fytyra e Devollit të jetë një fytyrë e padenjë. Ilir Topi është djali tuaj, ka mbështetjen të jashtëzakonshme tonën, përkrahme Edlirën, që ju ka përfaqësuar 4 vite në parlament dhe është përsëri në listën e kandidatëve për deputet, është me shumë gjasa gjithashtu deputete në mandatin e ardhshëm, sepse ne po shkojmë për 7 deputet. Çdo ditë më shumë, objektivi 7 deputet nuk është më një objektiv shumë optimist, po është një objektiv realist. Nuk do zgjatem më tepër, po dua që ti siguroj kryeministrit Edi Rama, kryetarit Partisë Socialiste, se këtu në Devoll ka një skuadër me djem vajzat e reja, të cilët janë afruar bashkisë, Partisë Socialiste, fushatës tonë, dhe që e kanë përgjegjshmërin për të lënë një gjurmë në histori, një gjurmë që fillon në datën 25 prill dhe më pas në 4 vite do të jetë, siç e thash, jo thjesht një vazhdim i punëve të filluara, të ujësjellësave, të rrugëve, të qendrave shëndetësore, por do të jetë ngritje në një nivel tjetër. Do të ketë si kryefjalë ekonominë, punësimin, mirëqenien në fshat dhe në qytet në gjithë Devollin. Tani po jap fjalën kryeministrit, i cili ka ardhur disa herë në Devoll edhe në këtë fushat, është era e dytë që vjen e do të vim përsëri me shumë gjasa, kryetarit të partisë, liderit vizionar të Shqipërisë edhe të Devollit natyrisht, me punët e filluara dhe me projektet të mëdha që kemi përpara. Faleminderit Niko, faleminderit juve dhe natyrisht me keqardhjen që edhe këtu u desh të bëj një organizim shumë i kujdesshëm duke lënë jashtë pjesëmarrjes shumë më tepër se sa ju që jeni këtu, por kjo është etika jonë, kjo është qasja jonë ndaj një problemi që është problemi i problemeve. Problemi i problemeve që duhet ta zgjidhim me patjetër dhe e kemi futur në rrugën e zgjidhjes. Shpëtimi dhe sigurimi i shëndetit të shqiptarëve. Kudo ku janë. Pavarësisht bindjeve të tyre politike, pavarësisht përkatësive të tyre, pavarësisht statusit të tyre social. Çdo jetë dhe çdo shqiptar dhe shqiptare është një vlerë e çmuar e këtij vendi dhe e kësaj bashkësie dhe ne nuk mundet ta vëmë në rrezik. Ta vëmë në rrezik për disa shfaqje të pakuptimta në mesin e një lufte, e një lufte që ka karakterizuar për hir të vërtetës këtë mandat dytë. Ne kemi bërë një mandat qeverisës dhe pastaj nuk kemi pasur një mandat qeverisës në kuptimin normal të fjalës, por jo për zgjedhjen tonë, as nga dëshira jonë, kemi hyrë në një luftë. Në një luftë në dy fronte, me dy fatkeqësi të mëdha, fatkeqësi shumë të mëdha, një tërmet katastrofik, që brenda pak sekondash la paçati mira e mira familje, la pa shkollë mira e mira nxënës,
Lapa, një qendër të afër shëndetësore, mira e mira, të moshuar dhe njerëz nevojë, dhe një virus i cili gjunjëzoi mbar botën, i cili mbylli brenda shtetet më të fuqishme të planetit dhe sfidoi sistemet më të zhvilluara shëndetësore të globit. Dhe jemi këtu sot në një moment kësaj lufte kur kemi filluar kundër sulmin. Kemi filluar një ofensiv për ta nxjerrë jashtë nga jetët tona dhe nga vendi ynë armikun e padukshëm, duke garantuar procesin e vaksinimit masiv që në këtë rajonin ton të lënë jashtë skemës së shpërndarjes së vaksinave nga Bashkimi Evropian, nuk ishte absolutisht diçka e lehtë dhe mbetet diçka shumë e vështirë për vendet tjera rreth rrotull nesh në rajon. Jemi vetëm njëri nga dy vendet në këtë komunitet për 6 shtetesh që po bën vaksinim masiv dhe po e bëjmë me ritme që na kanë vendosur tani në pjesën e sipërme të klasifikimit në të gjithë kontinentin. Dhe po garantojmë mbrojtjen e jetës së gjysheve në radhë parë të gjithëve, pa dallim. Dhe pa dashur t'ia dim fare se me kë janë e për kë votojnë. Por vaksinimi masiv duhet garantuar nga distancimi i përgjeshëm. Nuk mundet që nga një anë të vaksinojmë masivisht dhe nga ana tjetër të krijojmë vatra infektimi për vota, vatra infektimi për shfaqje elektorale, vatra infektimi që, siç ka treguar eksperienca e hidhur e Kosovës, e Malit Zi dhe e vendeve të tjera, sjellin mbrapa hallet mëdha për gjithë popullin. Shikojini numrat e infektimeve në Kosovë, edhe fatkeqësisht numrin e jetëve të humbura. Shikojini numrat e infektimeve dhe fatkeqësisht numrin e jetëve të humbura në Malin e Zi, ku deri përpara zgjedhjeve situata dukej roz. Mali i Zi bileftonte edhe turistët që të shkonin atje se ishte një vend i paprekur, pothuajse fare nga Covidi. Sot ka hyrë në një spirale të dhimbshme nga marshimet edhe nga tubimet elektorale, ku mos ndodh kur këtu humbën jetën disa nga organizatorët dhe u plagosën shumë nga marshusit. E kujt i duhet kjo? Për çfarë? Përse? Nuk e bëkemi dot ne një fushatë elektorale dinjitoze dhe serioze si njerëz përgjeshëm? Si njerëz që në radhë parë jemi njerëz, pastaj jemi politikan. Si njerëz që në radhë parë jemi shqiptar, pastaj jemi demokrat e socialist e ku di unë se çfarë. Si nuk e bëkemi dot ne këtu? Si u bëkemi ne lolo? Duke sfiduar një armik të padukshëm që nuk do t'ja di fare, as për trimëri e as për sfida tila, sepse kudo ku gjen shesh, bërë një përshesh. Kjo është e të mërshme. Si që është e rëndë, që ne kemi përballë një opozitë e cila sa po ndodh diçka, sa po ndodh diçka, shumë e madhe ose shumë e vogël, bëhet me të keqen kundër zgjidhjes, jo kundër nesh. Ndodh një përmbytje, bëhen me përmbytje. Ndodh një tërmet, bëhen me tërmetin. Bie një virus, bëhen me virusin. Duke arritur deri në monstruozitetin e përhapjes panikut për vaksinat, duke treguar gënjeshtra për rrezikun e vaksinave, duke arritur deri në pikën sa të vënë gishtin mbi njerëz që humbin jetën se me demek e kanë humbur nga vaksinat. Vaksinat nuk janë ilaçe çudi bërëse kundër të gjitha smundjeve. Vaksinat mbrojnë nga armiku i padukshëm. Dhe nëse dikush ka një smundje tjetër, siç ndodh fatkeqësisht se kjo është jeta, gjithmonë çdo ditë, çdo javë,
Nuk është vaksina që e mbron. Fakti që ka bërë vaksinën nuk do të thotë që e ka nga vaksina. Kjo është diçka që gjithë bota e di. Kjo është diçka që gjithë bota e ka të qartë. Vetëm këta, xhagajdur, që duan me patjetër të fusin mërzi, të nxisin dëshpërim, të ngjallin panik në shpirtat e njerëzve për politik. Për një politik mizerabël. Në funksion të një qëllimi komplet mizerabël në raport me shëndetin e njerëzve, që është pushteti me çdo kusht. Është fatkeqësi shumë e madhe, por nuk kemi ne se si e zgjidhim, sepse kundërshtarët nuk i zgjedh. Nuk i zgjedh. Kundërshtarët janë aty në demokraci, s'kemi çfarë bëjmë. Por apeli im për të gjithë, pavarësisht bindjeve politike, pavarësisht përgatësie partijake, është shëndetje mbi të gjitha dhe të sillemi si një komp serios. Sillemi si një bashkësi njerëzish që nuk bëjnë qesharak në raport me një sfidë kaq të madhe dhe të jemi të bashkuar në këtë drejtim. Të jemi të bashkuar kur ndodh një fatkeqësi, njerëzit bashkohen, njerëzit nuk ndahen. Kur luftojnë me një armik të përbashkët, popujt serios bashkohen, nuk ndahen, edhe nëse kanë mes tyre politikan sharlatan, jo serios, të papërgjegjshëm, qesharak, që i bëjnë thirrje instinkteve më të ulta të njerëzit për hakmarrje, për revansh. Ne duhet jemi të bashkuar, sepse ne duhet dhe do ta fitojmë me patjetër këtë luftë, siç po fitojmë çdo ditë luftën me pasojat e tërmetit. Siç po kthejmë çdo ditë njerëz, familje të varfra, në të shumtën e herës, ato kanë qenë më të goditurat, në shtëpi shumë herë më të forta, shumë herë më të bukura, më të mëdha se ato që kanë pasur, siç po kthejmë për ditë në shkolla fantastike, nxënës dhe mësues, duke i vënë në kushtet më të mira, siç po kthejmë në kopshtin e çerdhe që as nuk i kishin imagjinuar, komunitetet në zonat periferike, fëmijët e vegjël, ne do t'u kthejmë buzëqeshjen të gjithë shqiptarëve dhe do ta shporrim këtë armik të padukshëm një orë më parë nga jeta jonë. Vaksinimi masiv është një proces që nuk do të ndalet. Ne kemi siguruar që çdo ditë, kudo, në të gjithë Shqipërinë, në qendrat urbane dhe në qendrat shëndetësore të fshatrave, të kapusim zinxhirin e infektimit, duke nxjerr nga zona e rrezikut çdo ditë me mijëra njerëz, duke bërë të mundur që më të moshuarit të jenë të mbrojtur, duke bërë të mundur që hap pas hapi fashat shkojnë duke ulur dhe edhe të rinj të fillojnë të vaksinohen, dhe duke bërë të mundur që sezoni i ardhshëm turistik të jetë i lehtësuar nga kjo barre të mërshme, të jetë i lehtësuar nga ky hang thimaf, të jetë i lehtësuar nga ato shtrëngesa të detyruara dhe Shqipëria të buzëqesh. Ky është qëllimi ynë. Fushata elektorale vjen mbas kësaj. Dhe sigurisht ne respektojmë patjetër këtë moment të rëndësishëm demokracisë, kur duhet dalim përpara njerëzve dhe duhet themi çfarë kemi bërë, çfarë do bëjmë. Për ato që kemi bërë janë para syve të gjithëve. Kush ka sy të shikojë, i shikon. Për ato që s'kemi bërë, ka arsye, por ka për të thënë diçka që ne nuk jemi të rënë nga qielli, nuk jemi të përsosur, nuk jemi patmeta. Patjetër që kemi bërë gabime, madje me siguri kemi bërë më shumë gabime se ato që i dimë dhe vetë. Por ama një gjë është e sigurt që ne jemi shumë të qartë se ku duam të shkojmë dhe e dim shumë mirë se si shkohet aty për ta bërë Shqipërinë të ardhmen tonë, për ta bërë Shqipërinë të ardhmen e çdo të riu, e çdo të reje, të ardhmen e çdo fëmije, që nesër të ndjehet krenar në këtë shtëpi që quhet Shqipëri, jo vetëm për historinë, jo vetëm për monumentet e kulturës, jo vetëm për bukuritë e natyrës, jo vetëm për traditat kombëtare e familjare, por edhe për kushtet e shtëpisë. Është e mundur. Dhe ne jemi duke shkuar në rrugë. E tha Nikon parë, qa ishte Korça për para disa vitesh? Një vënd nga ku gjithë do rritiknin
dhe ku rënimi vazhdon dhe çdo ditë. Qa është Korça sot? Një destinacion. Një destinacion që çdo ditë transformohet, sepse tani më shpirti i transformimit, shpirti i zhvillimit, shpirti i investimit i ka përfshirë gjithë. Në çdo rrugicë të Korçës hapen bujtina të vogla fantastike. Krijohen punë. Punë për ata që i kanë ato bujtina, punë për tjerët që shkojnë për të shërbyer ato bujtina dhe hapen dyer për të pritur vizitor, për të pritur turist dhe natyrisht për të fituar. Për të fituar me punë të ndeshme përmes vënies shfrytëzim dhe një motori të jashtëzakonshëm që është turizmi. Dhe Korça është një nga arsyet, jo e vetmja, që unë e them me bindje se në këtë dekadë ne do e bëjmë Shqipërinë kampionet Ballkanit në turizëm, kampionet Ballkanit në agroturizëm, kampionet Ballkanit në eksportet bujqësore. Dhe nëse flasim për turizëm, nëse flasim për agroturizëm, nëse flasim për eksportet bujqësore, edhe Devolli është një potencial i jashtëzakonshëm. E tha Niko dhe po e përsëris dhe unë, që ne kemi vite që përpiqemi të kanalizojmë një investim në zonën e Nikolicës për t'i dhënë Shqipërisë shembullin e parë, për të hapur rrugën e parë të turizmit malor në një vend prallor. Por a më tani? Edi Rama. Tani më njohem nga ka një orë që rri atje, tani më kuptoj që jam unë. Një vend i bekuar ku ne jemi në diskutime tani të avancuara me kompaninë që do të ndërtoj portin e madh turistik të Durrësit dhe që ka një interes shumë të madh që të futet me një investim edhe këtu në këtë zonë për të ndërtuar pikën turistike të Nikolicës, që do të thotë jo vetëm vend e pune, jo vetëm vend e pune të paguara shumë mirë, por do të thotë shumë njerëz që do të vinë në këtë zonë, edhe çfarë do bëjnë njerëzit kur vinë në këtë zonë? Do të lëvizin dhe do konsumojnë. Që do thot rritje e shërbimeve në zonë. Sot në Korçë nuk shkohet dot, po nuk rezervove 10 ditë para. Dhe prandaj dhe po shtrihen strukturat e mikpritjes jashtë Korçës, kanë filluar të shkojnë në fshatra të rrotullt. Prandaj edhe po Gradeci, që është një tjetër destinacion që do të fuqizohet shumë me investime. Po rrit numrin e shtretëror. E pra kshu hap pas hapi. Duke ka receta çudi bërse. Nuk shkohet pas recetave çudi bërse. Kemi vajtur ne mbas recetave çudi bërse dhe e kemi ngrën rënd si popull. E kemi ngrën rënd si që kur vajtëm mbas Haxhi Qamilit e deri kur vajtëm mbas Sudes dhe Xhaferit. Hajde se do ta bëjmë sapë mbi ushtrinë Shqipërinë. Si u bë ka kjo sapë mbi ushtrinë? Për ta bërë kapërcimin e maf, për të bërë atë që nuk e kemi bërë më parë në të shkuarën, sepse e kemi qënë të paduruar, sepse jemi joshur nga sirenat dhe atyre që kanë ofruar receta që t'i bërse. Duhet punë e madhe, duhet durimi maf, duhet këmgurje madhe, duhet besimi maf, se jemi duke unë gjitur, gjdo në gjitje është e vështirë. Dhe sa më lartë në gjithesh, aqë më shumë të meret fryma. Aqë më shumë lodhesh. Aqë më shumë të dhëmi në gjujet. Por ama, nuk ka alternativ tjetër, do të vazhdosh në gjithesh. Nuk mund të qëndrosh në vënd. E nuk mund të kthesh mrapa. Se për ndryshe fillon gjithçka nga e para. Sa herë kemi filluar nga e para? Jo e mbani mund shumë mirë, edhe një jetën tonë. Ska më kohë për të filluar gjërat nga e para. Jemi duke u ngjitur. Të vazhdojmë të ngjitemi së bashku. Të vazhdojmë të ngjitemi dorë për dore. Të vazhdojmë të ngjitemi duke i tejkaluar këto luftra të vogla provinciale politike. Të vazhdojmë të ngjitemi duke i tejkaluar fare këto parti politike. Partia Socialiste nuk është një parti politike. Partia Socialiste është një komunitet. Partia Socialiste nuk është një hapësirë e mbyllur, egoizmash për vete, pavarësisht të gjitha të metave që ka. Partia Socialiste është një hapësirë e gjërë ku ka vend për gjitha ta që duan të japin një kontribut dhe ku së bashku duke rezonuar me njerëzit
ne ecim përpara. Ne ecim përpara. Ne sot i kemi 400 milion dollar eksporte bujqësore. Sot që flasim. Ishim rreth 100 milion 7 vite kusur më parë. Tani kemi të gjithë mundësinë që të themi do shkojmë mbi 1 miliard me planin e veprimit 2021-2025. Dhe është plotësisht e mundur. Ne deri dje kishim një bujqësi mbietese. Sot në Shqipëri është fakt, nuk është opinion. Punohet dy fishi i tokës bujqësore që punohej deri 7 vite më parë. Që ishte diku ke 120 hektar. Sot është 235, 240.000 hektar, 120.000 ishte. E pra, ç'a do të thotë kjo? Do të thotë që është rritur puna, do të thotë që është rritur besimi te toka, do të thotë që është rritur prodhimi dhe ka një tjetër shifër shumë domethënëse. Deri 7 vite më parë ne eksportonim 1 dhe importonim 7. Sot është 1.3. Ç'a do të thotë kjo? Është ulur importi, është rritur eksporti. Po pse është ulur importi? Sepse prodhimet vendase kanë më shumë hapësirë në tregun e brendshëm. Patjetër ka akoma fermer që i hedhin mollët, që i hedhin produktet, por zgjidhja alucinante që profeson profesor Edmond Spao është pikërisht një arsye pse duhet refuzuar një zgjidhje idioteske. Do mbyllim ne doganat sa të shitni ju prodhimet. Një talli, një abuzim, një nëpërkëmbje e inteligjencës njerëzve. Do mbyllim ne doganat sa të shitni ju prodhimet. Do heqim ne traun sa të kaloni ju nga ana tjetër ndaj gaveriu. Do ulim ne sigurimet shoqërore, do rrisim pensionet. Vetëm këta mund t'i thon popullit që do ulim prodhimin e qumshit, do rrisim prodhimin e djathit. Do ulim prodhimin e domateve, do rrisim prodhimin e salcës domateve. Me se do ta bëjnë? Me se? Apo me sapun? Kush ta haj sapunin për djath, le ta haj, pastaj mbasi ta haj, kur të vit kërkoj uljen e sigurimeve ose rritjen e pensioneve, ti thon ik merr tramvajin e Tiranës. Edhe nisu. Po jo, ku është tramvaj? Prite atje se do vi. Pse ku jemi këtu? Në mes luftës, në mes të luftës, duke u kacafytur me një forcë kaq agresive sa që është një virus, ndërkohë që vendet e tjera mbyllen, anunçojnë mbyllje, dje pash Maqedoninë e Veriut që do të mbyllet prapë. Po kështu edhe në Kosovë po flasim për mbyllje. Franca mbyll, kjo mbyll. Ne ndërkohë po dalim nga tuneli edhe rrim tashti e infektojmë njëri tjetrin. Rrim edhe flasim broçkulla këtu. Për çudira që do ndodhin. Duke firmosur marrëveshje rrugëve. Marrëveshje që as kanë asnjë vlerë dhe si duhen drejtit. Për show. Për të marrë njerëzit për hunde. Për të shfrytzuar edhe mërzit, edhe pakënaqësitë e tyre që janë legjitime. Çdo shqiptar që është i mërzitur sot ka drejt. Ka drejt, nuk diskutohet. Ne mund të themi 1001 gjëra, mund të japim 1001 arsye pse kjo, pse ajo, si kështu si ashtu, por ai shqiptar që është i mërzitur ka drejt që do më shumë. Dhe ne jemi këtu për t'i dhënë më shumë. Por si i jepet më shumë? Me Vebiun, apo me Sudën, apo me Haxhi Qamilin, apo me Saliun dhe me Ilirin? Jo, më shumë i jepet vetëm me punë. Vetëm me punë, vetëm me këngulje, jo me gjumë. Edhe duke folur për qartë, e duke fjetur në këmbë. Kjo nuk është politik për vitin 2021 në mes të Europës. Kjo është politik për kohërat e qepës. Do fusin këta Shqipërinë, Bashkimin Evropian, si do e fusin këta? Me se? Me tramvajin e Tiranës? Me se do e fusin këta? Apo me djathë? E me salcë? Qesharak komplet. Edhe është edhe më e dhimbshme të mendosh që ka njerëz që ju besojnë këtyre. Ju besojnë deri në pikën që shkojnë mbrapa edhe infektohen. Verbrisht. Verbrisht. Në 25 prill nuk diskutohet kush fiton. As nuk diskutohet kush fiton 25 prill. Problemi nuk është kush fiton si parti, se fiton Partia Socialiste, kjo nuk diskutohet. Por problemi është si fitohen luftrat, si fitohen betejat, si shkohet nga këtu atje,
deri dje për të shkuar nga këtu atje, duhet të kaloj e gropat. Apo jo, nga këtu atje. Sot është një bulevard. Kush e bëri këtë? Kush e bëri? Ky u b, siç janë bërë të gjitha punët, me vizion, por mbi të gjitha me punë. Me këmbgulje, por mbi të gjitha me durim të madh. Se nuk bëhen gjërat sa hapen mbi sytë. Këtu në Devoll janë një komunitet njerëzish të punës që rinë përballen atje çdo ditë. Me të gjitha vështirësitë që ka zhvillimi i bujqësisë. Punojnë tokën nga ora 5 e mëngjesit. Luftojnë çdo ditë për të nxjerrë prodhimin treg, për të fituar të ardhurë, për të reinvestuar, për të ushqyer familje, për të edukuar fëmijët. Si bëhet kjo? Sa hapen mbi sytë. A imagjinoni që toka atje të prodhoi ndërkohë që ju flini gjumë? A imagjinoni që toka atje të ju japi atë që ju doni ndërkohë që ju gënjeni veten dhe gënjeni tjerët? Nuk ndodh. E pra kështu është edhe puna e përbashkët që politika duhet të krijojë për të çuar gjërat përpara. Ne jemi sot në kushtet kur ju themi plani juni veprimi dhe shumë i qartë. Ja këtu gjithë të dyqane që janë këtu. Ju është rritur vlera. Edhe këtyre apartamenteve këtu ju është rritur vlera. Gjithë këtyre pronave ju është rritur vlera. Tani, si ju rrit vlera? Nga se? Nga se? Nga gjumi? Jo nga puna. Dhe ndërkohë, gjithë këta që bëjnë biznes vogël këtu tani, e kanë taksën zero. E kanë dhe të vëshën zero. Çfarë kërkon dikush prej tyre që është demokrat? Demokrat është demokrat tjetë. Mos lëvizi fare nga instikami, po çka kërkon nga 25 prilli? Kërkon që për mustaqet e Saliut, edhe për mbullaqet e Lulit, të paguaj taksë të shesht 9% çdo muaj nga fitimet e ti. Pse? Që të shkoj Lulit flej në kryeministri. Ka kuptim kjo? Jo, mor zotri. Ti jesh me Partinë Demokratike, nuk është turp. Nuk është turp. Se turpet nuk i bën ai që është me PD-n. Turpet i bëjnë ata që drejtojnë, që krijojnë ato vatra dhe infektime. Por mbi të gjitha, partit nuk janë skuadra futbolli. Partit duan për interesat e tua. Interesi yt kush është? Paguash taksën zero, të vëshën zero, apo të paguash 9% për ti vëzhgëllok. Fleta e votimit nuk është bilet për të hyrë në stadium, që do paguash që të shkosh bërtasësh për skuadrën që. Fleta e votimit është autorizim. Autorizim për interesat e tua. E nëse interesat e tua përputhen me masën që ne kemi në fuqi sot dhe i do e mbajmë fuqi deri në 2029-ën, tak zero, të vëshë zero, po që pun ke ti andej ka anë tjetër? Ti ri andej ka anë tjetër? Mbaj dhe flamurin në xham. Mbaj dhe fotografinë e Lulit në mur. Po votën jo? Votën jo se të vjen taksa 9%. Ja kështu duhet logjikuar. Duhet logjikuar mbi bazën e interesit. Cili interes është? Për ata që marrin një pagë deri në 400.000 lekë, që të paguajnë taksë 6-9%, apo që nga 1 janari 2022-shit mos kenë taksë fare. Sigurisht kjo e dyta. Kush ja u jep këtë dytën? Plani i juni veprimit. Plani i juni veprimit. Mjekët, infermierët, mësuesit e din shumë mirë që ne ua kemi rritur pagën. Lese që thonë ata, e din, sepse i kanë në xhep lekët. E din shumë mirë sa paguani me taksën e shesht dhe sa paguani sot me tatimin progresiv. Do t'ja urisim 20% më shumë akoma. Po kush do t'ja uris? Ata që vetëm flasin, edhe që kthehen nga ana tjetër dhe flenë gjumë, apo ata që thonë atë që bëjnë dhe bëjnë atë që thonë? Ne jo të gjitha gjërat që kemi thënë i kemi bërë në kohë, dhe jo të gjitha gjërat që kemi thënë i kemi bërë deri tani, por ama nuk i kemi harruar dhe vazhdojmë këmbgulim dhe të gjitha do t'i bëjmë, një për një. Asgjë nga ato që themi nuk mbetet pa bërë, dhe gjithçka që bëjmë është ajo që themi. Në mbyllje, mos harroni se fëmijët nuk votojnë. Fëmijët nuk votojnë, por cili do tjetër që është në moshën e votimit, voton edhe për fëmijët. Voton edhe për fëmijët. Mos harroni që kur shkon të votosh,
Përveç asaj që ti mendon për vete, për kategorinë tënde, duhet mendosh edhe për fëmijët e tu. Shqipëria e fëmijëve tanë nuk i meriton më. Pra bakthimet dhe rirënit në përgropa e në përgremina. Dhe nuk ka nevoj të provohet 100 herë një shalqi që është provuar. Edhe që qartësisht është kungull, nuk është shalqi. Se sa herë ta provosh, aq herë thjesht do konfirmosh që është një kungull. Nuk ka nevoj të provohet prapë Partia Demokratike, se mirë thani ko, partin tjetër, asja vlen të flasin fare, se së është parti. Ska nevoj të riprovohet Partia Demokratike për shkuar prapë në buzë gërminës. Se sa herë ju është dhënë një mundësi të drejtojnë aq herë e kanë bërë çamure. Sa herë ju është dhënë një punë për ta bërë, aq herë kanë bërë më shumë dëm se sa që kanë bërë punë. Se nuk dinë punojnë. Nuk dinë punojnë. Nuk kanë këllqe për t'i rezistuar gjithë atyre presioneve të lodhjes edhe gjithë atyre ngjarjeve që njeriu ndeshet kur bërë një punë. Je atje në fush, gjithçka shkon mirë, bie një breshër, kthehet bota përmbys. E po nuk mund të shtrihesh për tokë, dorëzohesh, do ngrihesh prapë e do fillosh nga e para. Je duke qeverisur, bie një tërmet, nuk mund të shtrihesh për tokë. Do çohesh prapë e do fillosh nga e para. Bie një virus, nuk mund të ulesh në gjujnë, do rezistosh edhe do të përbalësh. E ku din të bëjnë këta ata nga të gjërë? Nga si bëjnë, me kë? është e kotë, edhe i kuptoj shumë një ata që thonë, pse merresh me ata? Po, nga ana tjetër, si mos merresh dhe me ata, kur sheh që ka njerëz që çoroditen, që utohen, që shkojnë marrin Covidin për të bërë dasma në rrugë. Miqtë mi, ne nuk ju propozojmë shqiptarëve mrekullira. Ne ju ofrojmë shqiptarëve vizionin tonë që nuk është i konkurrueshëm. Karakterin tonë që nuk është i konkurrueshëm, punën tonë që nuk është e konkurrueshme, këmbëngulljen tonë që nuk konkurrohet, durimin tonë që s'ka konkurrent dhe besimin tonë që Shqipëria bëhet, por Shqipërinë e bëjnë karakteri ynë, puna jonë, këmbëngullja e durimi ynë dhe mbi të gjitha besimi ynë. Të vazhdojmë të ngjitemi, mos ndalojmë, se nuk ka kohë për pushim realisht, e jo më pastaj për të kthyer mbrapa. Shumë faleminderit. Yeah,